që sot, si jemi neve? Po knaqemi ke kopshiri? Po, kemi ardhë me qef apo kemi ardhë duke qarë një qik? Apo së qarëm në zysh, ha? Jo, parë nuk qarëm, janë shumë të shkatët dhe janë shumë të mirë. Shumë, shumë mirë. Këtë këngë nga Baby Shark e dinë të gjithë ne që kemi kalamaj. E dinë të gjithë apo jo? Bravo, shumë, shumë mirë. Tani këta do bëjmë peshkaqen të mirë apo peshkaqen nga ata të egrit fare? Ta e në akoma Baby Shark. Sa që, po dhe gjithë kjo borë i madhe dhe gjithë kjo. Gjithë të lodra, gjithë të lira të mirë. Shumë mirë, po kur të bëjnë të famshëm, do shta bëjnë gjira dhe më të bukra këta. Dhe më të bukra, në kur të rritën e të marrin për gjithësi. Mirë, e gëzofshi kopshin. Pacim, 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 pacim. Si e, si kalove, e gëzojmë që të shofë. A, man mëj qa janë këto kuklat. Qa ke bërë bukur, ma të rego pa? Qa është aji? Kiki Mausi. Êshtë Kiki Mausi? Po. Mos është Mickey Mausi, apo Kiki Mausi? Kiki Mausi, si duash ti? Mausi. Kiki Mausi. Po kjo qa është? Kjo është Kiki Mausi Goca. Kiki Mausi Goca. Po kjo është Kiki Mausi? Baby. Pra, Kiki Mausi Babi, Kiki Mausi Goca dhe Kiki Mausi Baby. Po. Bravo, shumë. E ke bërë lule dhe zemër. E ke bërë lule dhe zemër. Dhe gjopë, mos Po, do bëjmë kështu një ekspozitë të madhe. Po. Që të ftojnë të gjithë shokët dhe shoqet. Po. Ta puçin çik dorën. Po. Hajde puç pak. Po, më fal, po ti ke vizatuar edhe dorën? Po e kam fshirë. E ke fshirë se nuk të doli letra. Mirë, ta puf një çik. Aman. Mirë, kur të bësh e famshme do na ftosh të ekspozita, dakord? Po. Të gjitha dhe të rriturit dhe të vegjit. Po. Mirë. Punë të mbar. Zemra po ti ke bërë gjithë zemrat bukura. Bravo. Sa zemra ke bërë? Më duket ke bërë 1000 apo 100. Mi ti ke bërë 4, për shkak që shisa shumë ka bërë. Shpirti po ti çka ke bërë? Ti ke bërë tullë mbace. Kemi edhe një Po mi më gjithë to talente. Kjo zona jon me skamzës të Tiranës prodhon energjitë më të bukura. Çfarë është ky mesazh? Çfarë thot? Faleminderit që na solle kopshin afër shtëpisë. Ca shkolla duhet i kthejmë 180 gradë, po mesazhi del qartë. Ajo është më e rëndësishme. Faleminderit shumë, shumë, shumë. Edhe me kratleta dhe punë të mbarë shumë, shumë, shumë. Qa janë më këto piktore këtu? Ua, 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 ua. Po, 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 po. Qa po bëjmë ne? Qa në këto gjërët e buka që po bëjmë? Këtu, kjo është një zemër e madhe, apo jo? Shumë mirë. Po kjo është një qjeli, kjo qjeli më duket që nga pak i vrëjtur? Do bjerë shi, do me thëmë. Se sa po e mbuluam, djeli më re. Zyrë, si ke qenë? Turëm shumë sukses. Edhe me kratë tjeta. Vedëm që është kopë që bëjmë madhë që kemi, kam për shtupin, no? Një nërë Për një sipërfaqe të jashtë zakonshme, s'kemi... Kemi... Hapësira më e madhe e botës, shumë një funksionale që kemi në Tiranë. A, kjo si hapësirë rekreative, da? Mirë dhe gjitha jo botë. Si jemi neve, mirë? Mirë. Hajde për qafoj një qikë. Hajde që ke bërë kështu si një kuku. Wow, qa qefi, qa qefi. Po, kjo shoku im. Wow, një raketë kozmike këtu. Bëj duart si Supermani. Bëj duart si Supermani, kështu si hap duart Supermani. Bravo. Në pëlqen e kopshiri? Në pëlqen apo jo? Në pëlqen. Qam në sot kërë erdhëm në kopësh? Jo. Se ne jemi bura të mdhejnë. E një e fa i lalje në vetë. Shko një e ke shoqja jote që po të lezun të libër. Po e pas keni librin shumë të gjatë. Ca i kanë libra të mdhejnë, ju e keni librin e gjatë. Kjo është hapësirë e arzakonshme, ha? Kemi grupet e shërbimit të shtetit. Pra kjo është dhoma e mjekut? Mjekut, takime prindër, atelje dhe tre grupe fëmijësh. Po që ende, vetëm grupin e parë për sot. Kemi andej grupet. Po janë jashtë. Si jemi neve? Përshëndetje, përshëndetje, përshëndetje. Si kemi këta yjet? Këta janë më të mirë të Tiranës dhe të Kamzës, se i kemi këshu në zonë kufitarë. Si shkoj dita parë? Mirë. Pa këto me në i lotë vogël, shu sa u ndam nga mami nga babi, këto një qartës i të gjithë janë tharë. Ajde, ta gëzoni, ta gëzoni, ta gëzoni, super këtë. Ka dhe jo bërë të brëndshëm, që bëjnë këto pistat e që akurën. Perfekt. Dhe të kopë shtizërat të një, kemi një bërë të brëndshëm, që është ideuar të qua regullat e qarkullimit, edhe të kushtërojnë të përgjaduar të një. Shumë shumë. Si i dim në regullat e qarkullimit, i dim mirë apo jo? Hajde shofim njerë si po ecim.
Hajde me biciklet filloni një herë. Mirë, shumë mirë. Super. Kjo është edhe mbrojtur se një grup të vogël e ketë rrethuar nga është sa kopshi që kemi bërë me Dua Lipa në blok. Çfarë grupi jemi neve? Jemi grupi i parë, grupi i dytë apo i tretë? Dhe si quhemi grupi i flutrave? Prandaj pas e gjithë të flutra këtu. Jemi ne si një flutur me ngjyra? Aman më. Super. Si po shkon? Keni super ambient. Po më thoshte Zhani është i madh sa ai që kemi në blok. Dhe kur kopshi në periferi është sa i në blok, madje edhe më i mirë, do thotë se pas kemi bëj gjithë sakt. Ju uroj shumë sukses. Edhe me kratleta. Shpirti, të pëlqen kopshi? Po edukatorin e ke Xhan? Po shoqit i ke Xhan? Po. Po vjen me gëzim në kopësht? Bravo. Kjo ka rëndësi. I lumë shënduar, punë të mbarë, me kratë leta. Qa kemi për sot? Kemi artë të dyse, e kemi kopsh kufitar. Këto kemi supën. Oh, bravo. Zhugje e freskët. Bravo, zhugje e freskët. Me majdanos, me selino, me vajulliri, por e jam e hudur me vajulliri. Lëre tani se tani do në alësht pa punë. Të rëgjitë të mirë, të lumë shënduar. Falenderoj shumë, ju lumë shënduar, shumë falenderoj. Edhe me kratë leta.